Vijojmë të qëndrojmë në emisionin Mirëmëngjes Shqipëri, sigurisht në këto momente kemi hyrë në pjesën e tretë programit, ku pa diskutim, ju keni mundësi të na ndiqni drejt për drejt nga studio numër 1 Radio Televizionit Publik Shqiptar, por po ashtu mund të na dëgjoni nëpërmjet valve të Radio Tirana 1 në 99.5 MHz. Sigurisht që dy pjesët e para kanë kulmuar me informacione të shpejta, me biseda dy fëmijët mjaft të talentuar, në fakt duhen marr shumë bull dhe duhet jetë përgjatë gjithë kohës save. E ruajtur pra biseda me ta. Ndërkohë, do të ndalim në një tjetër moment, në fakt, një moment shumë i rëndësishëm për gjithë Tironësit. Më pëlqen ta quaj kështu, Flori. Që pas ka një datë për Tironësit edhe për këtë vit. Duket sigur në 13 maj ora 7 në Pallatin e Kongreseve festokan gjithë Tironësit apo jo? Sofra Tironëse ose Tirana, sa e quajtur ndryshe, po sigurisht i dedikohet Tiranësve, por nuk do të jetë vetëm ata të cilët mund ta ndjekin këtë event kaq të rëndësishëm. Pranoni ja banxhinja po? Po sigurisht, tashmë jeni bërë autoktonë. Pas vitit 2000 quhen gjithë Tiranë. Po, Tironca me 2 vjet më tren. Po, edhe ndërkohë ne kemi kënaqësinë të themi mirëmëngjes zotit Arben Tafaj, kryetari i shoqatës Tirana. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Mirëmëngjes zotit Tafaj, kënaqësi që jemi në studio së bashku dhe për të folur pikërisht për eventin i cili tashmë më shumë se çerë këshillit që organizohet në Tiranë, në datën 13 maj ora 7. Sa e rëndësishëm është sofra tiranase për qytetarët autoktonas të Tiranës? Tashi sofra tiranase është një eveniment do thoje për gjithë qytetarët autokton të atë parë Tiranës, por edhe për cilin do që jeton në Tiranë, por jo vetëm për këta. Sepse ne me kërkesat e para për vënde në sallë, i morim edhe nga Shkodron, familjet të vjetra Shkodrone, i morim nga Elbasanli, Dursak, të cilët vazhdimisht janë pjesë e sofrës sonë, dhe do thoja që ky spektakël masiv për atë që organizon Shoqata Tirana për kaq vitesh, është një ndër aktivitetet tona, por sigurisht është edhe aktiviteti më kulmor, sepse bëhet në sallën më të madhe që ka Shqipëria, pra në sallën e Pallatit Kongreseve, jo me 5400 vetë, po me prezencë mbi 2000 ca spektatorëve në sallë. Sigurisht nuk është e thjeshtë për një shoqatë qytetare të organizoj pikrisht në këtë salë, sepse ka një volum jashtëzakonisht të madh, ju dini vetë, sepse jeni të kësaj fushë, po cili do që ka tentu të bëj, do më thonë, evente, duke fillu që nga 50-60 veta, një datë lindje të vogël, apo pse jo një dasë me 200-250, sa mund shkoj maksimalisht, pastaj jo më të organizosh një spektakl të këti niveli, me këte lloj kërkese. Për pa më pyet ju, do thosha pse pikrisht me këtë lloj kërkese dhe çfarë nën kupton kjo fjala kërkesë. Do të mendojmë se ky është një spektakël i cili le të themi ka krijuar ritualin e vet, por nuk mund dalësh gjithmonë me të njëjtat gjëra. Duhet patjetër të krijosh diçka të re, patjetër të ofrosh diçka të freskët për publikun e gjerë. Patjetër ndryshe ritransmetonim atë që pam vjet. Përndryshe ritransmetojmë atë. Atëherë, cilat janë elementet, sepse ka disa formate tilla, duke filluar nga festivali kombëtar, ndoshta pse jo edhe me evente të tjera, që është po e njëjta gjë. Pra janë është muzika, është patjetër interpretimi, është edhe orkestra. Pjesa tjetër është le të themi e njëjta sallë. Mirë, po çfarë ndodh? Ne si më thon, përveç 2-3 viteve të para që është bërë sofra Tirana, se e cila kishte natyrën e një koncerti varjete dhe bëhej me bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës, Estradën e Tiranës, edhe njëkohësisht dhe me Shoqatën Tirana. Ishte një koncert i cili fillimisht zhvilloi në ambiente të hapura, pranë kodrave të liçenit artificial, ku le të themi dhe konsumoi ushqim, pije etj. Etj. Mbas viteve 2000, ky aktivitet u bë ekskluzivisht përgjegjësi, do thoja, e Shoqatës Tirana, dhe ne këtë e institucionalizum, pra, e zhvendosëm në sallë të mbyllur, në sallën e Pallatit Kongreseve, fillimisht 2-3 edicione në Teatrin Operës Baletit, po meqense kishte kërkesat të jashtëzakonshme, ne u detyruam të përdorim këtë sallë, dhe këtu, për shembull, çdo vit ndryshon tematizmi. Pra ka tematizëm. Pra nuk është thjesht një koncert. Pra kjo është kërkesa, kjo është rrisia që ka çdo vit. Kjo është rrisi në çdo event ne duhet kemi një tematizëm tjetër, që sigurisht i përgjigjet, le të themi, kohës në cilën bëhet. Fjala vjen para 2 vitesh sepse na ndërpreu pandemia, ishte për qindvjetorin e Tiranës kryeqytet.
të vit, në fakt, le themi, përkon me vitin e kaluar, për i cilë ne nuk e organizuam dot për shkak të pandemis, këte vit është me rastin e 30 vjetorit të kryimit Shoqatës Tirana. I 1991-2021, pa më shqisë e kemi 22-shin, sepse vjetë nuk e organizuam fare. Në fakt, ju bët një loj retrospektive, se nga momenti që është krijuar Shoqata, të organizimi parë, dhe në ditë të sotme që kërkesa llogarisë, qoftë për nga edhe nga ana e publikut, është shumë e madhe, duke qenë se duan të shohin maksimumin që të ofron një spektakl siç vetë Shoqata Tirana ditë ta bëj. Megjithatë, për të ndalur pak konkretisht tek spektakli i kësaj nate, cili do të jenë këngëtarët që do të performojnë. Pra, na zbuloni disa surpriza për gjithë ata që ndoshta na ndjekin do të jenë pjesëmarrës atë ditë. Shiko, unë fakt vetë nga natyra nuk jam reklamist, pra nuk është se i reklamoj me fjalë të gjëra, po t'jeni sigur që qa do shifet në salë do t'jetë shumë më tepër se sa kjo që do t'arritojmë në këto minutat të emisionit tonë. Spari, pa dyshim, me vite kanë qenë këngëtarët më nëzë të Tiranës, pra edhe ku interpretojnë këngët e muzikës tiranëse, të Shqipërisë mesme, pa tjetër që ka pasur tëftuar nga gjitha trevat, pra s'kanë munguar tëftuar nga treva Elbasanit, Vlezit Zena kanë qenë prezent në këtë spektakl, ka qenë Bujar Qamili nga Shkodra, kanë qenë Mustafa Mehja, Eglantina Toska, nga pjesë të tjera të revës, fjallë vjenë mund tjetë Artan Bakia ka qenë, Shurede Beluli, Ramadan Krasniqi, Zenel Doli, pra që e plotësojnë këtë duke i dhënë. Shiko, ata vinë me këngët e tyre, por në fakt janë krejtësisht absorbushme dhe krejtësisht bukra ku sala entuziasmohet. Nga nga tjetër, në shtrat të këti spektakli, pa dyshim është Artiola Toska, Valbona Mema, Bujar Qiqi, Rik Buneci, le themi Xhem Hasrama, i tuf këngëtar, Iris Bega, që si ka munguar asë njëherë Sofrës Tiranëse. Dhe vit pas viti, si me thonë, mungojnë dy këngëtar, vinë dy këngëtar tjerë, por që kjo është shtrati, le themi, i spektaklit Sofra Tiranëse. Por, përveç këngëve dhe valeve dhe gjitha performanceve që ofronë pra Sofra Tiranëse, shpesh herë ne kemi parë që shumë personalitete janë ndërruar edhe me çmime. Çfarë do të kemi ndryshe këtë vit, pra në këtë spektakl? Po, kur të flasë për tematizmin, një panel, si të thuash, është edhe pa e qymë pjesa e vlerësimeve në këtë spektakl, ku do thoja fillimisht duke shë si një loj rënje e asaj hares, pra duke shë si në gjuan artistike bën grop spektakli. Por, të ashti vjetë rej që njerëzit e presin me dëshirë për të pa cilët janë njerëzit që vlerësohen nga Shoqata Tirana. Çështja e vlerësimit është më shumë vlerësim komunitar, ku njerëzit shohin pikërisht ato figura që gjatë vitit kanë kulmuar me veprimtarinë e tyre, kanë dhënë një shembull i cili le të themi absolutisht i rrezaton në gjithë Shqipërinë, por mbi të gjitha Shoqata Tirana bën atë që pikërisht këto modele, këta njerëz, këtë lloj kontributi e kalon aty tek krenaria qytetare. Në fund fundit, Shoqata Tirana është një shoqatë, le themi, komunitare, pra e Tiranës, e Tiranësve, të cilët duhet pa tjetër të evidentojnë vlerat e tyre. Dhe kur flasim për vlerësim, ne kemi evidentimin e vlerëve të këti komuniteti. Pra mund tjetë një shkrimtari mirë, mund tjetë një mjeki mirë, mund tjetë dikush që fjala vjen në këto përbaljet me Covidin në këtë dy vjeçar, pa tjetër që, le themi, nga fund në fushën e mjekësis, pati kanë kulmuar mësë shumëti disa emra. Dhe pa tjetër, aty ku është pjesa jonë komunitare, ku ne shohim një Tiranas, një njeri që mbartë vlerat e qytetarisë Tiranase, pse jo tjetë pjesë e vlerësimit në spektakl. Ndërkohë, Zotit Afaj, ju në njëtën kohë jeni dhe kryetari Shoqatës Tirana, ku përpos spektaklit që ju organizoni për vit, nga në tjetër keni dhe pun të rëndësishme si që është ruajtja e trashëgimisë kulturore Tiranase. Cilat janë hapat konkret që ju ndërmeni gjatë vitit, pikërisht për të promovuar apo ruajtur kulturën dhe trashëgiminë Tiranase?
Do më thonë, si nga pikpamja numerike, në Sofra Tiranëse mund tjetë 1.15 ose 1.17, si numerikisht flasa. Pra, e gjithë aktivitetet. E gjithë aktivitetet, po mund tjetë nbi 20 aktivitete vjetore që janë të shoqatës Tiranë. Duke fillu, që nga produkti intelektual, pra nga libra që botohen nga shoqata Tirana, dhe ne kemi vite që nxjerrim kolana personalitete, ku i kapim me fashat ndryshme, dhe më thonë nga intelektualet, politikanët, sportistët, pra fushat të ndryshme të jetës. Pa tjetër, kemi në evidentimin e figurave të komunitetit tonë, sepse për të qenë të sinqertë, dhe më thonë, se kjo nuk është një gjë që nuk dihet, historiografia shqiptare ka ecur jo thjesht me hapin shkencor, pra atë që i kërkohet një historiani, por le të themi gjatë gjithë kësaj periudhe, për shumë vitesh, pra për 70 vitesh, ka qenë interferume me politikën. Dhe shpesh personalitetet të trevave të ndryshme, dhe ne zbulojmë që ka në të gjitha trevat, por unë këtu sot dhe në jetën time jam për pjesën e Tiranës, njerëz të cilët kanë dhënë jetën për këtë Shqipni, pra në jonë kuptimin thjesht janë vrarë me plumb, por kanë dhënë jetën duke studiu, duke kontribu për Shqipnin tonë, dhe që historiografia për shkaqe politike i ka lënë në heshtje. Sigurisht sektori im është personalitetet e Tiranës, të tjerë sigurisht të tërëve ndryshme marrin nga qytetet ndryshme. Kjo është një detyrë, do thoja, kombëtare, patriotike për secilin prej nesh. Unë kam këtë lloj misioni, si më thon, bashkë me grupin ton, të cilët janë njerëz shumë të nderuar, sepse shoqata Tirana mbi të gjitha ka përmbledh pjesën intelektuale të ajkën e. Pra, jo çdo kush mund bëhet pjesë e shoqatës Tirana? Ja, zoti ta faj. Ky, domethënë, këtë lloj diferencimi, pra diskriminimi do ta quaj, kjo nuk ekziston. Ideja është këtu, shoqata Tirana funksionon me forumet e veta. Kjo është asambleja, janë 141 veta në asamble. Të gjithë janë figura të mbledhura, por janë të shtrirë geografikisht në të gjitha skajet e Tiranës. Do më thonë, fillon nga kufit më veri lindor, pa themi që në Zalbastare, në kufi me Burrelin, e duke dalë në Krap, vazhdojmë në gjitha, pra ish komunat, ne kemi përfaqësues në asamble. Por, kemi edhe këshillin drejtues, që është 35 veta, të cilët janë njerëz më të spikatur dhe kanë një lloj aktiviteti. Shihoni, ne punojmë komplet vullnetarisht. Gjithta njerëz japin kontribut vullnetar. Cila është e rëndësishme? E rëndësishme është lojaliteti, besueshmëria, që kur ta thot fjalën një antar i kryesis, pra i këshillit drejtues të shoqatës Tirana, kjo llafet ngjisi. Po si mund ngjisi llafja? Kur je dikushi, pra ke një aktivitet, jo aktivitet biznesi, po ke një aktivitet shkencor, pra mund t'jesh, je në forume të ndryshme, je pedagog në universitet, i ke barën e librave më shumë se sa pesha e trupit, e kupta? Atëherë, ty të njëtë fjala, ke besueshmëri, je i figurë qytetare, ke aktivitet në fusha tjera, atëherë, absolutisht, pikrish ky grup njerëzish drejtojnë shoqatën Tirana. Unë kam fatin të punoj me këta, sigurisht shumë prej këtyre, pjesa më e madhe e këtyre janë, kanë vlerë shumë më tepër se sa unë intelektualë dhe në fusha tjera, por rëndësia është menaxhimi, e rëndësishme është paraqitja dhe fryma i grupit. Jemi në sekonda limit, në datë 13 maj, ora 19, në salën e Pallatit të Kongreseve, zhvillohet Sofra Tiranase. Po, por unë, në qofë se këto sekondat e fundit do t'i shfrytëzoja, unë do të falinderoja ekipin realizues të Sofrës Tiranase, i cili është ajka e ajkës e artistëve, mund ta filloj me zotin Erald Bakalli, skenografin, për të vazhdu me drejtorin artistik, zotin Arben Lozi, për të vazhdu me skenaristin Bedri Ali Mehmeti, me dy prezentuset e minjohur, Genta Heta dhe Endri Tafaj, me menagerit Alban Reli dhe Ferhat Gruja, dhe njëkohësisht për herë të parë debuton grupi ansambli Shqiponja me drejtuse Aida Gjinin, drejtuesi imazhi Armand Peza, të cilit unë i falimderoj sot e 100 vjet, sepse në qoftë se do të ishte kontributi këtyre njerëzve, Sofra Tiranëse do ishte e pamundur. Faleminderit, zotë Tafaj, shumë suksese në vazhdim. Faleminderit ju.
Mirë, kemi, do të kalojmë tani në një moment tjetër, ku pa tjetër përbën një pjesë të jetës sociale tonën dhe pa diskutim shqetësuese. Bëhet fjalë për kriminalitetin, ku me sa duket ka filluar të rritet ndjeshëm në Shqipëri vitin e fundit. Të dhënat e Instatit tregojnë se të paktën dy krime kanë shënuar rritje të ndjeshme, ai vrasjeve me dashje dhe krimeve në fushën e drogës.